Kryetari i KED-s, zero kompetencë në kushtetut. Kryetari i KED, në raport me vendimarrjen, është vetëm një antar i KED dhe ka vetëm një votë. Edhe për botimin e vendimeve në faqen e gjykatës së lartë, shprehet vetëm KED në çdo vendim të saj. Kryetari i KED është vetëm një përcjellës i vendimeve të KED. Detyra më e rëndësishme e kryetarit të KED është publikimi i procesverbaleve të KED në faqen e gjykatës së lartë. Pikrisht, edhe këtë detyrë kryetari i KED nuk e ka bërë që nga 15 janari 2019 për 32 mbledhje rradhazi. KED i ka renditur vakancat sipas rradhës kushtetuese. President, kuvend, president, kuvend, dhe jo president, president, kuvend, kuvend. Vendimi i Dvoranit për të nisur një herazi dy vakancat presidentit dhe pas 6 ditësh dy vakancat një herazi kuvendit është loj vetëm personale e ti dhe në kundërshtim të plot me vendimarrjen e KED që i ka miratuar vakancat në një ditë dhe si pas radhës kushtetuese. Ja pse publikimi prej tij i Arta Vorpsit në fletoren zyrtare është dhunimi kushtetutës dhe ligjit dhe një akt mashtrues. Vendimin e KED të publikuar në 22 shtator 2019 në faqen e gjykatës së lartë, Dvorani e boton në fletoren zyrtare në 9 nëntor 2019. Pika 2 sqaron. Ky vendim publikohet në faqen e gjykatës së lartë. Zero mbledhje dhe vendim i KED për publikimin në fletoren zyrtare. Zero mbledhje KED dhe asnjë vendim i saj për të vlerësuar mekanizmin zhbllokues. Si shpjegohet që Dvorani shkel kushtetutën, ligjin, del mbi vendimet e KED dhe i rëmben kompetencat kushtetuese presidentit? Sepse Dvorani nuk ndjek rrugën e kushtetutës, por rrugën e partisë. Partia e mbajti 6 vjet në detyrë për te mandatit kushtetues 9 vjeçar. Mjaft me sundimin e partisë. Vetëm sundim i kushtetutës dhe i ligjit. Kushtetuta është ligji më i lartë në Republikën e Shqipërisë. Këtë e kanë vendosur shqiptarët me referendum në 22 nëntor 1998.